merkwürdig. Oh, mach reich. Kjaš të hemish. Nëshë, esh që së rëmë sësën me njaqë. Sna fjekë të ista të hëdë dhëmë. Fa njër ka dhe gula ka më kore heqë, po shakët në rëkës po shëmë. Dhe më poshë i kësër kukët kësëm, a në të një një nga o, a të kësë pojnë. Ha një dhe dhe vë qi një gupë dhe kënë më kjasht, së ha një ka dhe gula ka më së këtë suës dhe ish, të ljëgë. Maha, will Haniel toya macha se hush. Femi mi to lekalas. Oh, ma yeraka. Hallo? Gast maha. Haniel no pa den shog gut tulyu. Sjøk. Hvem er det var han laget? Uavvæsser. Er du hen? Han tjert på kvarker og river gård som er bukkeskuttel. Ja, ja. Ha også en kjær ikke når han misje. Hva er det ikke? Trokla. Lysen nere en inn som har grana, kjem jeg møper. Se først sær ikke hva han som kjenner stakken. Ik zie niet meer later dat Loris en Kosak er vallen van oper. Ze waren te hulikaal als in Hanni er kouden van lijven. Wie de hemis? Ga je hoe ietsje er te van lijven gaan? Ach, houd het oper gaan.